Këngëtarja shqiptare me famë botërore Bebe Rexha në bashkëpunim me grupin Faithless kanë shënuar vendin e parë në Warm Global Dance Radio Chart pas këngës New Religion, e cila ka marrë pozicion në kryesimin e renditjes së javës së datës 23 maj. E publikuar në fillim të marsit, kënga ka kaluar në mbi 900 transmetime në 200 stacione radio të monitoruara në mbarë botën gjatë javës së matjes 8 deri në 14 maj. Me këtë rezultat, New Religion ka fituar vendin e parë jo vetëm për këngëtaren Bebe Rexhën, por edhe për grupin e bashkëpunimit Faithless, që kur Billboard e bëri pjesë të listës në muajin mars. New Religion është pjesë e albumit të ri Dirty Blonde, të publikuar nga këngëtarja Bebe Rexha në qershor të 2026. Debutimi më i lartë i javës i takon Calvin Harris dhe Jazzy me Satisfy, që hyn në vendin e 14, ndërsa në top 20 është edhe kënga Don't Worry Baby nga Don Della dhe Tiga, që hyn kështu në vendin e 16.